Ngrohja me dru ka shkaktuar asfiksin dhe më pas vdekjen dy të moshuarve në Lezhë. Pal dhe Dila Boçi, përkatësisht 80 dhe 75 vjeqe, janë gjetur të vdekur në banesën e tyre në lagjen Sheher. Ata janë konstatuar nga një komshi i tyre, i cili kishte shkuar rreth orës 17 për të kryer një punë tek dy të moshuarit. Pasi ka gjetur derën e mbyllur dhe nuk ka marrë asnjë përgjigje, komshiu ka lajmëruar policinë. Kjo e fundit i ka gjetur të vdekur, ndërsa në dhomën e tyre ndjehej prania e dioksidit të karbonit, e çliruar nga stufa e ngrohjes. Për herë vit ajo kë dyqani. Edhe sot s'ka. Edhe zakonisht e merr shumë telefon. Sot më mori burrim telefonin në pazar, edhe nuk e mora. Zakonisht e merr. Kush mund të ketë gjet? Kush ka gjet? Po gjet e gjet burrim. Burrjet, po. Që i ni komshiko. O, kam shumë, kam shpinë atë këtë dyqani. Edhe, i kisa thamë për me po një pusë, se i pikënde, edhe i përna erë të bëshë me i shëkët vetën, dhe u fëtë atë, i këto, ka shumë i ka thamë, kësa e Maris në pjetë një gru, i ka thamë, për i delgjak, e ka po për dritarja. I ka thamë, për i delgjak, e ka vdik bu, e i plaku. Ma gjazë të i gjanë, e ka. Trupat e pajetë të dy të moshuarve janë dërguar në morgun e spitalit, ku pritet të kryet edhe autopsia, për të vërtetuar edhe vdekjen e tyre.